besën që më dhe se do të më sjellësh në rutinën sa herë të kem nevojë për të. Kënë që mbeta që përqe. Dhe pra nuk kam kërkëm. Ti që të prete besën. Theu, mos të tretë të kur. Më ndjej që po të vyesë për sëri, por kjo është te për rëndësishme për ty, për nënën, për të gjithne. Aja pendo njerë fytyrën njeriu që të soli. Si pas fjallës i pëtë për. Një angë dhimat më ka pulloj krejtë. Të shkoj më ndje për keqë? Po. Në fillim për vdekjen e nënës. Të vëlesër. Dhe Kostandinit. Uj. Gjatë u thimi së bashku me kalë. A nuk të shkoj nërmëndë sa e fshije kryteje? Po, më shkoj nërmëndë. Por a i fshije të fityrën për me, sëpësi ishte i vdekur. Ose nuk ishte Kostandini? Që si ishte gjallë, do të thotë se nuk ishte. Nuk më kuptohet. A nuk të shkëndër mëndë se i mund mos ishte as vllaj gjallë, as i vdekur, por një tjetër një Kostandini Rem. Tani, mund të mendoj, për atë natë, kur? Po tani mund të dyshosh. Zdi që dhe. Nuk di që dhe. Dalim. Ejo ka nevojë për qetësi. Përpiqemi ta zgjidhim, nuk është tjetër vese histori i incestit. Mos pa ndesë ndjenja incestit pa kryer e ngritit vdekurin nga varri? Si urdron, me martesën e motës larkë, Kostandini kujtoj se shptoj prej incestit. Jo largësia, por as vdekja nuk të shpton dot prej ti. Mjaft, ti e qman. E dija që nuk jeni një mandje me mua, me gjithate mos më fyre. E i lojtur e nuk jam duhet usat i stres. Ju e një zotin, mund të më dënoni, të më ishtë nga punat, më lithin, por jo të më fyre. E një unë... I lojtur, pasar, ti. Qfar? Por... I që mandur? Të ndaloj që të flasësh. Ndryshe do të lijem në vend që shtani e kupton? Më ndjeni zë distresu. Që kisha për të një thash? Tani po ju bindem.
E a vete se mua maior. Edhe tani nuk bëj keq të të kujtoj se Kostandinit i pëlqenin i detereja. Martesat e larkta që gjërat herë kishin qenë një privilegj mbretërish e princeshesh, duhet bëheshin një gjë e zakonshme për gjithë. Larkësia në martes tregon forcë, dinjitet. Zonja Plark kish pasur shumë gatresa për hir të tij me autoritarët. Edhe tani, shlodhu pak. Ti ke nevojë për qetësi. Zoti kapiten, në manastirin e Tre Kryqeve ju pret kryepeshkopi. Dëgjoj këtu. Thesh të unë po i harroj që të gjithë. Por me kushe, edhe ti t'i harroj që të gjithë. Tjetër nuk do të nisesha në një kohë kaq të keqe. E kupton rëndësinë e madhe që jep kisha i shenjtë kësaj ngjarjeje? Po, Hirsi. Më thoni çfarë duhet bëj? Të mohohet ringjalli njeriu. Të hidhet poshtë. Të prapset. Dhe të ndalohet me çdo kusht. Besoj më kupton, kapiten. Ju kuptova, Hirsi. Kapiten, ti vetë beson se i vdekur ishë ngritur nga varri? Jo, Hirsi. Atëherë ti beson se dikush e ka sjellë të gruan e re? Po, Hirsi. Atëherë na bindë për një gjë të tillë. Kërkon me këmë ngulje kudo. Kthehe botën përmbysë, derisa të qesh. Shumë gjëra në fillim duken pamundura. Po pastaj diçka bëj. Do të bëj çmosisht. Dëgjoj, kapiten. Le të flasim haptas. Flitet për ngritjen e dikujt nga varri. Për një ringjallë. Jo. Shte rezi. Një krye rezi. Vetëm një është ngritur derim sot nga vari në këtë botë. Jezu Krishti, vetëm ai u ngrit nga vdekja për të kryer një mision të madh. Kurse ky, i vdekur i juaj, Kostandina, si e quen. Që është ky, që kërkon të shëmbullojë Jezu? Që fuqi e ngritja të nga bote për te? Qëfar të zilë të kjande i njerëz? Iq, asgjë, prandaj e gjitha kjo është një rrezik kundër kishës së shenjtë. Dhe si e tiju, duhet të dënohet pa mëshirë.